Përshëndetje nga sofra shqiptare, sot shikues të sofrës kam sjellë recetën e shërbetit për bakllavë për një tepsi me dimenzione 4 vetë, shërbeti është për një bakllavë të fortë dhe të shkriftë, besoj se ka me ju pëlqy mënyra se si e kam përgatitur shërbetin për këtë bakllavë kur ta shihni videon në vazhdim. Filloj me përgatitjen e shërbetit për bakllavë. Unë jam duke përgatitur shërbetin për këtë bakllavë. Është tepsia me dimensione 40 me 35, pra dallon shërbeti për çdo bakllavë varet nga madhësia e tepsisë ku e keni përgatitur bakllavën. Për bakllavën e tillë na nevojiten këto masa të sheqerit për përgatitjen e shërbetit. Pra kam dy paketime nga 900 gram, do me thënë 1 kile e 800 gram me sheqer na nevojiten. Një vanillë sheqeri për aromë. Këtu kam 900 ml me ujë. Shtoj dhe ujin te gota, këtu kam dikun rreth 30 ml me ujë apo 3 lugë gjelle me ujë, këtë ujin më tepër e hedhi për arsye që mos të kristalizohet bakllava kur t'ja hedhim shërbetin. Qoftë se përgatitni në një tepsi më të madhe, atëherë shumoni masat e sheqerit dhe të ujit. Qoftë se e shtoni 1 kilogram sheqer, gjysëm ujë, kështu e përgjysmoni masën e ujit me sheqerin, ja hedhim dhe ujin në gotë, tash e dhezim zjarrin dhe në temperaturën mesatare, e zijmë shërbetin deri sa të vlojë duke e përzier vazhdimisht, që mos të marrë një ngjyrë kafe shumë sheqerin, qoftë se s'e përzim, atëherë merr një ngjyrë kafe se në fund të enës fillon që të digjet sheqeri, kështu e përzijmë vazhdimisht që të tretet më shpejt. Shërbeti ka fillu që të vlojë, atëherë ja hedhim 3 feta limoni apo marrim lëngun e gjysmë limonit ja hedhim dhe tash e ulim temperaturën mes të ultës dhe të mesmës dhe në këtë temperaturë do e zijmë shërbetin për 15 minuta, pra nuk guxon që të jetë temperatura shumë e lartë, pasi që do e trash shumë shërbetin. Dhe e përziejmë herë pas here gjatë kohës së zierjes. Shërbeti është zier për 15 minuta, tash e largojmë nga zjarri. Pasi e kam largu nga zjarri shërbetit, ja hedhi 50 ml me ujë të ftohtë dhe e përzij mirë. Pra ndihmon që mos të kristalizohet uji i tepërt që ja shtoj, sepse gjatë zierjes trashet pak dhe e përzijmë kështu mirë e mirë. Dhe shërbetin e kam hedhur kështu në një enë pak më të përshtatshme që ta kem më lehtë t'ja hedhi bakllavës. Bakllava është e ftohtë, kurse shërbeti është valë i nxehtë. Dhe ja shtojmë kështu mirë e mirë nga të gjitha anët. Mundohem që mirë t'i bëj gjithë pjesët e bakllavës me shërbet. Ja kam hedhur shërbetin bakllavës, tash e mbuloj tepsinë me një tepsi tjetër, tepsinë ku ndodhet bakllava, dhe e lë kështu që ta merr shërbetin të mbuluar, njëkohësisht dhe do ftohet dhe do jetë gati për konsumim. E lë më së paku që ta merr shërbetin për 24 orë, nuk guxojmë assesi që ta mbulojmë me një foli alumini sepse do zbutet nga avulli i tepër bakllava kurse kështu me tepsi ka mundësi që t'i del pak ajri dhe të zbutet në mënyrën e duhur. Kjo është mënyra motra të dashura se si përgatis unë shërbet për bakllavë, pra e kam përgatitur për tepsi me numër 40, qoftë se përgatitni në një tepsi më të madhe vetëm se shtoni masat, besoj se ju ka pëlqy mënyra se si e kam përgatit. Gjithë ju që e përgatisni në këtë mënyrë, ju bëftë mirë dhe ishalla ju del kështu i mirë sikurse i imi. Për më shumë video, abononu në kanalin tim zyrtar Sofra Shqiptare, mirëmbeçi nga Sofra Shqiptare deri në recetën e radhës.